Durrësi po bëhet gati për sezonin turistik, por Ministri i Turizmit Blendi Klosi foli me tone të ashpra për ndotjen e ujrave dhe gropat septika. Në mbledhjen e task forces për menaxhimin e sezonit, ministri tha se ky sezon turistik duhet të jetë më i pastër, cilësor dhe i sigurt. Duhet të ishte padyshim në një monitorim më të fortë për sa i përket derdhjes së ujrave të zeza ndër. Ka një punë të madhe, është vënë në funksionim kolektori që ju e përmendët, por për sa i përket operatorëve privat, akoma në bregdetin e Durrësit ne kemi një numër të vogël, por akoma ekzistojnë operatorë cilët nuk kanë marrë lejen mjedisore që ka të bëjnë me vënien zbatim të kushteve të një kontrate me shtetin për sa i përket mjedisin, dhe po ashtu kemi akoma që në për sa i përket shkarkimit të ujrave të ndotura, 223 për tyre bëhen në kolektor nga operatorët që janë vëzhguar, por 18 për tyre akoma janë në grova septike. Si pas ti, Inspektoriati i Mjedisit dhe Turizmit, por edhe autoritetet e tjera përgjegjse, përfaqësues të task forces së turizmit dhe aktorët lokal, duhet të shtojnë numrin e kontroleve për t'i paraprirë problematikave. Ne këtu kemi evidentuar një sër problematika që kanë bërë me zhurmët. Akoma nuk e kemi një dakordësi të fundit me të paktën me bashkinë e Durrësit, bashkinë e Krujës, për sa i përket oraret zhurmëve. Ku do të lejohen zhurmat apo muzika jashtë një orari të caktuar në vendet përcaktuara mbase dhe vendet edhe non-stop që të ketë muzikë gjatë gjithkohës? Kush mund të jetë një ditë të caktuar ose një zonë të caktuar që do të ketë një tolerim për sa i përket muzikës? Shitë stambulan, besoj që bashkia ka marrë një vendimarrje tani që të bllokojë shitë stambulan të jenë në zonën e plazhit të Durrësit. Përpara se operatori turistik të kërkojnë të marrin një plazh me qira, duhet të ketë një plan të qartë dhe të rregullt për mirë menaxhimin e tij. Do duhet që ata që marrin biznesin e përdorimit në hapësirë publike siç është shërora, të kenë dhe detyrimet e tyre për sa i përket pastërtisë, higjienës, ruajtjes dhe vendosjes së ruajtjes të plazhit, por edhe administrimit me korrektes, duke siguruar atë çfarë ka qenë një debat i madh historik në plazhet tona, hapësirës publike dhe hapësirës private. Të gjitha këto duhet të mbyllim sot. Të pranishëm në takimin e task forces ishin edhe përfaqësues të pushtetit vendor, të cilët premtuan angazhim maksimal për mbarvajtjen e sezonit veror.